Një gotë rozë. Të pim një gotë rozë. Një gotë rozë. Një gotë rozë. Dy gotë rozë. Një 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 gotë rozë. Me një gotë rozë. Me një gotë rozë. Me Roza Merati. Jemi si çdo pasdite në një gotë roze këtu në MCN. Moda çdo vit sjell ndryshime, ndryshime në muzikë, ndryshime në veshje, ndryshime në mënyrën se si ne duhet të trukohemi, ndryshime në mënyrën e të folurit e shumë të tjerë. Kemi dëgjuar shpesh të themi për X gjë, a është shumë në modë këtë vit. Ashtu siç ka modë për shumë fusha të jetës, vit pas viti ka edhe modë në mënyrën e të folurit dhe mënyrën e të sjellurit tonë në publik. A e dini ju që karakteri i njeriu të ndryshon si pas modës? Po, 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 pikërisht karakteri. Ja, për shembull, vjet ka qenë në modë shumë dukja jashtme, më shumë se sa personaliteti. Dhe që të dukesh sa më mirë, njeriu del shpesh nga vetja duke përdorur shpesh edhe gënjeshtrën. Dhe pikërisht, për këtë dua të diskutoj sot me të ftuarit tanë në një gotë roze. A duhet të jesh i drejt apo gënjeshtar këtë vit? Cila është në mod në vitin 2024. Jam në studio sot me Entela Isufi, psikologi. Entela, falenderit, mirë se erdhe. Është kënaqësi. Ndërkohë jemi me Arbër Mingo, trajneri i zhvillimit personal. Arbër, falenderit. Faleminderit. Si shkon puna? Shumë mirë. Të ndjekim në rrjetet sociale. Libri i fundit ishte mjaft i këndshëm, e lexova me kërshëri. Faleminderit. Komplimenta. Ndërkohë jemi me Grines Fejzollarin, influencer. Grines, faleminderit, mirë se erdhe në një gotë roze. Shumë faleminderit. Kënaqësia ime. Maris Likaj, faleminderit, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Një personazh televiziv. Bëjmë në erë mungesa, por... Sot nuk e ardhur të kërkosh dashurin. Jo, jo, e kemi krya të kapitull. Atëherë, do të futemi më njerë në temë. Çdo ditë më shumë jemi në shoqërinë e njerëzve që pjesë të jetës të tyre bëjnë gënjeshtrën. Këta persona, vit pas viti, shtohen gjithë një e më tepër. Arbër, do vazhdoj këtë vit të jetë gënjeshtra në modë dhe më falë, dhe çfarë është në të vërtet gënjeshtra? Gënjeshtra ka qenë gjithmonë në modë. Drejt me thëmë. Edhe do vazhdoj, besoj. Edhe, prandaj, ka një industri veçzhvillimi. Sepse kjo është industria e veçzhvillimit, të përballesh me veten. Në mënyrë që të thyesh këto gënjeshtrat, këto iluzionet që ti i thua vetes. Por, ta pranojmë, realiteti është i hidhur, është shumë gënjeshtar, sepse gënjeshtra është e lehtë. Është zgjedhja më e lehtë. Dhe njerëzit zgjedhin atë gënjeshtrën e bukur në vend të gënjeshtrën e bukur të ëmbël, në vend të gënjeshtrën, më fal, të vërtetës së hidhur. Por kjo e vërteta ka efekte afatgjata. Gënjeshtra gjithmonë, e kemi thënë që ka këmbët e shkurtra. I ka këmbët e shkurtra. Grines, pse gënjejnë njerëzit? Faret, bëjnë një lloj përfitojnë nga diçka, kanë arsye specifike në raste specifike, por është dhe një mënyrë për të escape, si të thuash, nga realiteti. Mos më fol anglisht, se më po, ja, matë se, si të thua, sa që më korrigjoje pak, shumë. Po... më ndimove... Ta aratisesh. Ta aratisesh, më falesh, po. E di e këtë fjallën në shqipti. Ja, më stuam. Gjithmonë ke qep nga të mosh pak, të për emision njot. Po, prandaj të këtoj në një gotë roze. Dëgjojmë shpesh të thuet, është një gënjeshtër e bardhë. Cila është ndryshimi midis gënjeshtrës e bardhë dhe të zezë? Ka rëndësi ngjyra? Po, pa tjetër. Tani, gënjeshtrat e bardha janë ata që anglezët i përdorin më së shumti, e kanë edhe në etnin e tyre që pranohet kjo formë e gënjeshtrës, është kur është pa dëm, pa zarar për të tjerët. Unë të këpus me gënjeshtrat bardha, të këpus. Po, shpesh përdorin për të shmangur konflikte, kështu që qëllimi tyre është i mirë edhe vazhdimi është për një qëllim të mirë. Fëmijët, për shembull në moshën 4-5 vjeç, pasi e kuptojnë rëndësinë peshën e fjalëve të tyre, e tentojnë gënjeshtrën.
pavarësisht se nuk e kanë mësuar për shembull në familje, edhe shohin në enkas reagimin e të mdhenjve. Madje kemi pasur prindër që vinë kështu të alarmuar që si ka mundësi fëmia im gënjej ose unë se kam mësuar. Mirë, po duhet ta kuptojnë që fëmia do t'i provojnë të gjithë gjërat derisa të pozicionohen në një profil. Kjo është edhe gënjeshtra e bardhë që përdoret më së shumti te fëmijët, që është pazarar. Natyrisht që gënjeshtra e errët është pastaj një deviacion, është një padrejtësi. Për shembull, unë nuk gënjej dhe nuk dua të gënjehem, nuk po flas vetëm për mua, por shumë njerëz, ose në një marrëdhënie, në një lidhje, ne kemi vendosur standarde, kemi vendosur limitet e disa gjërave, kështu që gënjeshtra do sillte patjetër deviacion, do sillte konflikte të mëdha. Pastaj, në aspektin psikologjik, ajo që ne nuk bëjmë dot është që ne nuk gënjejmë dot veten. Jemi të detyruar disa herë të gënjejmë për shkak të standardeve që ka shoqëria, dhe ashtu siç e thatë edhe juve që standardet kanë ndryshuar shumë, është bërë si mod, edhe neve tani duke dashur që kjo shoqëri të na pranoj, detyrohemi që edhe ne bëjmë të njëjtat sjellje që të pranojmë nga të tjerët. Se i bie që ai që nuk gënjen ngelet si antisocial pastaj. Nuk ai që nuk gënjen ngelet si antisocial, të lutem, ndihmu pak, largoj pak flokun nga mikrofoni, që të dëgjojnë dhe të reshikuesit. Kur të kanë gënjur për herë të fundit? Para gjysmore. Para gjysmore, për orarin? Ndoshta. Jo, unë jam për gjëja me shumë vëmendje psikologën, edhe jam disi dakord dhe disi jo dakord për pjesën e gënjeshtrave të bardha, sidomos ke fëmijët, sepse sidomos fillim, fëmijët janë krijesa pafajshme, dhe detyrohen disi të gënjejnë për mos të marrë të fajin për vete, të gënjejnë për mirë sepse kanë frikë, sepse vajtë dhe mënyrë se si ne i rrisim dhe reagojmë në bazë të një gabimi. Për shembull, unë që i vogël, jam mësuar me gënjeshtra për të shmangur, për themi, hijen e rënd të babaj që ku ne vriteshim, për shembull, se lëndoheshim vetë në bërtisnë për indit më shumë. Jam mësuar një sekund. Ndërkohë, jam mësuar. Unë mësove vetë apo të mësuan? Jo, për të mësuar, asë një prind nuk e mëson fëmijë që të gënjejë. Mendimim, nuk e di sa i sakt jam apo jo, nga eksperiencia. Nga gjajnë këto gënjeshtarët, ëh? Po nga shoqëria, rrethi që rrin, shikojnë të tjerët. Sot moda është bërë që njerëzit gënjejnë që të duken sikur janë diçka tjetër, përveç se ata janë komplet tjetër gjë. Në rastin konkret, për shembull, prezantohesh ti si njëri shumë i arritur në karrierë, ke bërë shumë gjëra, njerëzit shikojnë me një imazh tjetër, thonë që ky personi është filan fisteku, po ka bërë këto gjëra që ti ke prezantuar, ndërkohë ti mund të kesh bërë mashtrime. Në imazhin e këtij personi tjetër pasqyrohet ndryshe dhe shikon të vlerëson ndryshe. Dhe ka dalë në mod që të gënjejm, të prezantojmë sikur jemi shumë herë më lart se ç'jemi. Ndosha mund të ngatërrojmë me pjesën e vetbesimit, por disa e përdorin si gënjeshtër për të prezantuar tjetër kush që të lënë vend vetes apo respekt. Unë jam kundra kësaj, po kjo hecën sot. Ka dikush për të shtuar këtu? Po ja, për të më pas tek psikologu ose tek ne në trajnime. Domethënë njerëzit që gënjejnë për të dukur diçka që nuk janë. Tani është shumë e rëndësishme të ruajmë vlerat njerëzore, sepse sinqeriteti është edhe vlerë njerëzore. Për shembull, të kesh shoqëri kaq të madhe në rrjetet sociale, të të komplimentojnë pafund, edhe pasaj kur shifesh me këto persona në rrugë, ulin kokën, kthej kokën anën tjetër, morë nuk është njerëzore. Është e frikshme. Është e frikshme. Pse qoftë edhe unë tani sa aty kam bërë një higher self, një kam paraqitur një standard shumë lart vetes time dhe një ditë aty poshtë pallatit jam e patur. Shef, mos më shofin shumë në këtë gjendje. Domethënë, kjo është falsitet i madh që nuk duhet pranuar. Se fundi-fundit jemi njerëz, mund të kemi stade të ndryshme vetë vetes tonë, një herë lart, një herë më në normalitet. Ndërsa komplekse njerëzit, po, kanë. Duhet të heqim këto komplekse, duhet ta pranojmë veten në të gjitha dimensionet, edhe në dimensione që ne jemi shumë lart, po jemi njerëzor fundi-fundit. Qartë. Kur e ke ndier veten keq e detyruar të gënjesh? Keq. Zbrazu tani. Jo, nuk është se unë them drejta në platformën time në rrjetin social që unë përdor, e tregoj veten dhe i tregoj njerëzve gjatë gjithë kohës realitetin dhe kur jam keq i e tregoj me anë të storyve apo publikimeve që bëj dhe kur jam mirë e tregoj. Sepse ka shumë njerëz që më kanë thënë që o, Grindes, kur je keq, kur ndihesh keq, i mërzitur, depresion, apo kur ke një gjë që të ndodhë në jetë që nuk është dhe aqë gjë pozitive apo e mirë, mos e publiko.
se njerëzit atë duan të shikojnë këtë gjë, por unë si person publik që kam zgjedhur ta ndaj jetën time në publik. Ti publikon se aty merr më shumë klikime? E tani gjërat për vëmendje janë gjë tjetër, absolutisht e përdorim dhe këtë do flasim tek zgjedhja që do bëjmë me pyetjen e radhës. Në një farë mënyrë e ke një mashtrim tek këtë. Jo, absolutisht, siç po ta them, gjërat që kam me të vërtet në jetën time që janë negative apo kur jam vërtet i mërzitur, unë i publikoj dhe nuk e kam për turp ta pranoj edhe kur më ndodh diçka që më mbyllet një platforma apo diçka, unë e publikoj. Le ti bëhet çefi dhe njerëzve që mezi presin ta shohin këtë gjë. Tani Grines, ti ke ardhur në këtë panel për të thënë që je i sinqert nga koka te këmbët, ti nuk gënjen fare në jetën. Jo, jam i sinqert dhe kur gënjej. Tani, për çfarë gënjen më shumë? Për çfarë gënjen më shumë? Po për çfarë unë akoma më sa duket, më sa dëgjova nga biseda e. A, e dia që do kapesh këtë. Jam akoma tek që kam akoma bebi vogël, fëmijë vogël, gënje kam gënjesha të bardha. Edhe disa gënjeshtra po e pranoj që i bëj për të shmangur konflikte, për të shmangur situata që janë të pa... Po të mos ma kështë të thëmë psikologja, këtë nuk do ishit kapur të kjo. A, pa, pa, ja, që më bërë, a, që e nisim prapë. Unë thashtë, ta du zbrazën, sot do të regojnë që farë kanë gënjyër. Që farë kemi gënjyër, ku di, unë kemi gënjyër në shifra, kemi gënjyër... Dalojnë pak të vajzat? Pa tjetër. Sa i gënjen me shkujt vajzat? Dhe pse i gënjejnë? Unë... Experiencat e mija të paktën në shoqëri apo në marrëdhënie. Po, sepse kemi të bëjmë një marrëdhënie tjetër vajzash, aty vajza televizioni. Jo, jo, mos besoj që vetëm televizioni, ja. Një reale. Dhe pastaj do flasin mentorët dhe psikologja do flasin. Dëgjoj pak të dy djem. Mi dëgjoni me vëmendje. Gënjejmë, po nuk është se duhet të specifikuar vajza apo djem, sepse jo, jo, gënjejmë me kë. Nuk i dua me kartë identiteti këtu. Po jo, pse sa gënjejmë vajzat pra? Pse duhet të Jo, jo, pastaj do të pyes pse sa ju gënjejnë vajzat ju, po ju vajzat. Të dyja palët gënjejnë, pas të mos kur është marrëdhënie dashurore. E di se jam njëri dhe unë. Në marrëdhënie shoqërore, unë personalisht... Jo, jo, flasë në marrëdhënie dashurie. Gënjejnë, gënjejnë për të arritur qëllimet e tyre. Cila qëllime? Qëllimet e tyre të fsheta që kanë. Kush janë ato qëllimet e fsheta? Po tradhti, po manipulim. Pse manipulim? Pse manipulim? Po për të shpangur pra këto situata që mund të krijohen, po të tregojnë të vërtetën ose për mos të pranuar gjërat që ti mund t'i kapësh në flagrancë apo mund t'i... A gënjeni ju djemt për të futur një vajzë në shtrat? Jo. Manipulojmë. Tani shikoj. Tani po vazhdon të më gënjesh. Po sepse janë dy gjërat e ndryshme. Pra, ta gënjesh është marrësh makinën e shokut, shkosh ta marrësh në ndetjen e parë dhe pasaj ti thush që makina si ishte e imja. Këtë nuk e bëj. Çfarë bën ti për shembull? Po, nuk të jap dot një shembull konkret, ani mos na nda. A je për momentin një vajzë që e ke mashtruar për momentin, ha? Nuk jam aq mashtrues, nuk di një shumë. Bëj humor, si e shikon këtë deklaratë? Arbor. Cilën pjesë, se ishin shumë. Lidhe, pastaj do të rikthehemi me Maris. Mirë, okej, besoj se kjo pjesa e gënjeshtrave është, do më thënë, të njërzit, sepse dhe njërë ju duhet të gënjej. Dhe njërë nuk është një shpreje në një film, War Dogs, që thotë kur e vërteta i ka yrë në punë dikujt. Edhe kur e kam lexuar, kam thënë përse ishte kjo, por dhe njërë kjo e vërteta nuk duhet up crown, sepse është si ti është në një party, po them, edhe të shkosh të ju thua gjithve që ju do vdis një ditë. Edhe si të thuash, kjo e vërtet, kjo është e vërtet, apo jo? Dhe kjo e vërtet atë nuk ka nevoj njeri ta di. Që do të thot, e vërteta ka një kohë të caktuar, ka një vend të caktuar, ka njerëz të caktuar, po them, që duhet të shkosh ta kërkosh. Më pas, jeta është një iluzion i madh. Që nga rrjetet sociale, nga çdo gjë, e vërteta është që është një iluzion i madh. Por, duhet një lloj balance këtu. Dhe kjo është puna që bëj unë, apo shumë të tjerë, që njërzit që e përmendi dhe Marsi pak, që në fëmijë rinë edhe, ajo gënjeshtra që përsëritet, kthehet në një patern, ose kthehet në një traumë. Dhe kur kthehet në traumë, ti e përsërit. E sjell në realitetin tënd vazhdimisht. Edhe më pas humbet në jetë. Humbet në jetë dhe thua, unë s'di çfarë pasioni kam, çfarë do bëj, ku do shkoj, nuk gjen veten në marrëdhënie me njerëzit. E fillojnë ndodhin të gjitha këto, dhe fillon
punën me veten. Vjen tek e vërteta. Qartë. E vërteta është brenda gjithë secilit, as tek unas, tek... Duke qënë se po flisnim për raportet, pastaj do ju drejtohem ju. Themi shpesh, dëgjojmë thënie, lexojmë. Më mirë një fund me dhimbje, se sa një dhimbje pa fund. Po citoj këtu një thënie shumë të dëgjuar për veshët tonë. Sigurisht është edhe e kanë cituar Delita 5 në këngën e tyre. Ka që thjesht është, ose ka që vështirë është të thuash të vërtetën, duke ditur se do lëndosh dikë, po ndërko, do jesh i lumtur nesër. Atëherë, specifikisht vajzat ose femrat janë ata që gënjejnë për të bërë tjetrin që kanë përballë të lumtur. Domethënë, deri në një pikë duke kundërshtuar veten e tyre, duke qenë konsciente që gënjejnë thjesht për të bërë tjetrin të lumtur. Ndërsa unë kam vënë re në të paktën për këtë që biseduam, që djemt ka një farë egocentrizmi në gënjeshtrat e tyre, kërkojnë që të jenë të shfaqen më shumë potent. Edhe gënjen me vetdje të plot, do më thërë. Gënjen me vetdje të plot. Ndërkoj që edhe femrat gënjen me vetdje të plot, por me qëllimet të tjera, me qëllim për të qëndruar sa më gjatë, ose me qëllime bjetese. Ndërsa për faktet, për faktore që qojnë në një gënjeshtër, janë të ndryshëm. E gjithë qelësi është komunikimi. Se nëse një fëmije i drejtohesh me një komunikim të butë, të ëmbël, do ta mendoj dy herë, të gënjej apo jo. Ndërsa nëse i drejtohesh me një komunikim të vrasht, normalisht është si e lindur, si automatike, që unë duhet mbrohem tani këtë moment, do më thënë është një shpëtim. Qartë, më thuaj pak, se kur po bisedonin pak më parë për këtë raportin vajzat djemt, pse gënjeni juve, meshkujt, në raport me vajzat, dhe si gënjeni? Pse gënjim? Arsye pse edhe po ta them, prapë të duket do jetë në gënjeshtër, që të nxjerr veten sa më mirë. Po thuaj, realist. Sa dëgjojmë një. Tashi, varet dhe qëllimi dhe çfarë zgjedhim si ta gënjejmë. Unë zgjedh gënjej për një qëllim të mirë. Edhe jam pro gënjeshtrave që kanë qëllime të mira. Jo gënjeshtra të bardha, por unë do i quaj gënjeshtër me qëllim të mirë. Çfarë do të arrish? Tani. Për shembull, ta bëj konkrete. Më jep një shembull, Sa jemi njohur? Po. Më gënje pak me qëllim të mirë. Tash, për sa kohë ti më jep atë ndjesinë që, si të them, më jep atë ndjesinë që e vajzës perfekte nga jashtë apo në një bisedë shumë të vogël, sepse varet. Kur jesh vajza perfekte, do të më gënjesh. Vajza perfekte se ndaj dot me 2 minuta, kështu që unë për 2 minuta se ti më lek të lloj ndjesie, normalisht do mundohem të bëjmë ai djali dominant, ai djali joshës për prenë vet, po e quajmë kështu për si do gënje duke bërë komplimente ndoshta çik më shumë të tepruar apo çan gjohet se ka të bëjë se çan gjojmë. Për shembull, me tipe femrash, kanë disa duan djem të ashpër, disa duan ti përgëdhelin, disa duan të ndryshme dhe ne duke pashë ta njohim, vajzën që kemi të bëjmë në rastin konkret në një marrëdhënie një çift, normalisht do e zbulojmë, do provokojmë, do gënjim për veten tonë ose mund gënjim për situata të caktuara për të zbuluar. Një gjë që ke gënjur një vajzë që e mban mend, për çfarë? Që e mban mend. Po unë për shembull e kam thënë se the plot çfarë? Okay, unë kam thënë për shumë të ish partneret e mija, kam gënyur që në fillim, pra në kemi qënë një fazë një muaj lidhe, kam thënë, disë që shpuna, ti ke njoftë të një maris, po unë nuk jam fara i maris. Ka pa disa të vërteta brënda, po gjithë këti muaj që në kemi qënë brënda, unë të kam gënyur. Do thua është ti pse? Kam gënyur për qëllim se ti më intereson. Pra, përsa ko ti më pëlqen, më intereson të vlerësoj, nuk ka qenë gënjeshtra të kalibrit që prishin marrëdhënien. Ka qenë gënjeshtra që mund të bëj për vetë atë tjosh, dhe kjo besoj në gjykimin tim nuk është gjë e keqe, sipas gjykimit tim. Që do ta bësh të dyshoj pastaj gjatë gjithë marrëdhënies. Jo, në fillim do mund të ninkote për kësaj, sa më se këtu në Shqipëri ngatrohet i drejti merret si dede, quaj një shprehje on. Kush është në mod tani? I drejti apo në mod edhe që hecën është gënjeshtari. Por ajo që do të vlerësuar është i drejti, po sa e vlerëson njerëzit të drejtin? Domethën, ai që ecën në jetë është gënjeshtar i vërtet? E vërtet është. E vërtet është gënjeshtar. Por derisa kompeticionet e jetesave reale i fitojnë personazhe që gënjejnë për një strategji nuk janë sinqert, atëherë në mod është ai që diti bëj këto. Sepse këtu hyn dhe manipulimi. Në rregull që janë këthe. Në rregull jemi. Vajtë ka njerëz, ka njerëz që nuk i pranojnë gënjeshtra, për shembull në rrethin tim, në shoqërinë time më të ngushtë nuk i pranojnë gënjeshtrat. Por në situata të një marrëdhënie pune. Çiko, asnjë nuk i pranon gënjeshtrat. I pranojmë pra në sigurisht që puna po. Gënjejmë, të gjithë gënjejmë nga pak. Absolutisht. Kot nuk sa i madhi Roland Rebiska, edhe na gënjejta, po edhe i gënjejmë një çik, ë? Po vajzat, pse gënjejmë vajzat?
Se gënjim, po normalisht kanë atë frikën e paragjykimit ndaj meshkujve. Pra, në sa më drejt të tregohet një vajzë, ne meshkujt i paragjykojmë që në fillim. Tani ti je realist. Po. Një vajzë e thotë, "Un kam sapo jam dar." Dhe ti po flet me atë, ti do paragjykosh tu. Po kjo akoma ka kaluar javë me çunë ujë, do më ardhmë mu tash? Se çka kjo ska. Jo se ne kena problem, ha? Ose për eksperiencë. Jo, është nuk ngjan bukur. Kjo që the është e gabuar. Un do atë di. Vajza që keni patur për shembull, vajza që keni patur, i pyesni ju sa të dashur ke patur më parë? Unë kam primare, nuk e kam primare këtë pyetje, por kam patur vajza. Po ekziston 5 pyetjet e para. Absolutisht, në një moment të bisedës nuk e pyes për të marr guximin për ta njohur këtë vajzë apo jo. Por në njëjë sipër, në një bisedë sipër, pasi kemi krijuar konfidencë me njëri tjetrin, kam qejf të di eksperiencat e saj. Përgjithsisht vajza sa thon, 1, 2 apo 3? Etë 3. Sa thon? Unë nuk e dyshim ka ngel. Nuk para. Unë s'para i besoj, për shkak se ka numrin, nuk ka problem. Unë ka kohë, kam dal nga loja, kështu që s'e kam. Jo, nuk e kisha e di këtë, e di shumë mirë, por e kisha, pse doja të pyesja, pse shpesh i drejti lëndohet kaj shumë, kur e di gjithmonë sepse një njeri gënjeshtar të të vlerësohet? Po pikërisht. Sepse është një gjë e ditur. Si që thamë dhe pak më përpare, ne diskutuam që ai që gënjen do eci në jetë. Po ky njeriu i drejt, pse lëndohet kaj shumë kur e di? Lidhet me pritshmërit. Sepse i drejti ka gjithmonë pritshmëri. Ose i drejti prit që edhe njerëzit e tjerë t'jen të drejt. Edhe zgënjehet. Kurse gënjeshtari e di që bota është një gënjeshtër, del edhe thotun, sot do arri qëllimet e mia, do përdor çdo armë time që kam, vetëm të arri atë që dua dhe të bëj jetën që dua. Duhet dish. Kurse i drejti ka, më fal, ka parimet, ka vlerat e tij, ka idealet që duhet jetoj. Familja nga e cila vjen, sigurisht. Po, janë shumë gjëra. Se është pak dhe e mëkuar kjo gjëja. A janë njerëzit në gjendje ta fshehin gjuhën e trupit, sepse gjuha e trupit do të thotë shumë, kur gënjejnë? Njerëzit e fshehin, normalisht, varet çfarë vetë kontrolli kanë, do më thënë. Se gënjeshtra kalon edhe në të pandërgjeshme, edhe është shumë vështirë të mbash mend se çfarë ke gënjur edhe ta mbrosh më vonë atë gënjeshtrën që ke bërë. Duhet një memorie shumë e fortë. Po ka njerëz që janë shumë të zgjuar edhe shumë të rafinuar edhe mund ta bëjnë shumë mirë edhe si dallon dot. Pacientët i kupton? Kur ulen për balteje dhe vinë për një kaos të caktuar dhe ndërkohë të gënjen këto pacient nuk i kuptoj unë. Ndodh ai shumë gënjeshtra në terapi, sa që është edhe një vepër terapi dhe gënjeshtra. Ka shumë pacient që vinë, atë që janë mësuar të gënjejnë, në jetën e përditshme do gënjejnë edhe aty. Edhe normalisht do t'i lësh të çlirohen, ta mbarojnë, ta sosin atë pjesë, se fundi-fundit një pjesë e vetvetes tyre është. Nuk është një gjë e huaj fare, vetë kanë krijuar ata. Dhe në një episod tjetër, normalisht pa ju kthyer në gjuhë të vrasht, po të tregojmë përsëri një variant tjetër të të njëjtës gjë. Por është një pjesë që duhet punuar. Gënjeshtra është një pjesë që punohet në psikoterapi dhe arrihet më vonë në një pjesë që pranohet vetvete ashtu siç është. Do të ndalojmë pak në publicitet, sepse pas pak do të vi këtu në një gotë roze, një personazh shumë i njohur, të cilin kemi vite pa e parë në një spektakël televiziv, kështu që mos u largoni, na prisni këtu në një gotë roze. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë në një gotë roze, e cili mendoni se është personazhi që do të na bashkohet këtu në panelin tonë? Kurioz, jemi shumë kurioz. Nuk isha i përgatitur për këtë. Ke ndonjë ide? Jo. Michael Jackson. Ja, mua më erdhi një mendim, mendova që do na këndojë ti një këngë fantastike. Jo, është një personazh që ka vite që nuk ka dalë në ekranin shqiptar, ëh? Shpreson ti advice. Shpreson ti advice, ëh? Ashtë nga gjeti. Do të vazhdojmë bisedën dhe më vonë do zbulojmë se kush është personazhi që do t'i bashkohet panelit të një gotë roze. Rini në pritje sepse keni vite pa e parë. Ka ndonjë mekanizëm që na ndihmon ne të identifikojmë një gënjeshtar? Duhet ketë me pa tjetër të tjera, por në rastin tim është intuita. Intuita? Po, në rastin tim është dhe gjuha e trupit, janë shumë gjera tjera, por unë kam shumë vite që meditoj, mbi 10 vjet, dhe kjo më ka bërë më empatik, po them, dhe kam një lloj intuite që kjo është puna ime ta dalloj njeriun se gënjeshtra më e keqja është ndaj vetes. Dhe duhet ta dallosh kur njeriu është duke gënjur veten e tij. Domethënë është duke folur me mua, por po gënjen veten e tij duke folur me mua.
Dhe këte unë duhet da daloj, sepse kjo është puna. Qartë. Grines, në rritet sociale, kush ka më shumë klikime? Një gënjeshtar apo një i drejt? Të dyja rastet janë, do më thëmë nuk ka lidhje fare me këtë pjesë, nëse një person publik ka një përmbajtjet mirë të kontentit të ti, do jetë pa tjetër viral. Por, është më thjesht të futesh në një rrjet social sot dhe t'i manipulosh njerëzit dhe t'i gënjesh me anë të mënyrave të ndryshme. Në këtë mënyrë, ka shumë njerëz që janë futur sot dhe nesër dalin më lart se ti dhe unë që kemi vite ndoshta duke u marrë me platformën tonë. Rrjetet sociale, a janë një gënjeshtër e madhe? Me patjetër. Gënjeshtra moderne. Dhe ndërkohë pse të rinjt i duan kaq shumë? Sepse normalisht mos parkin... ndoshta, po, më fal, po. Normalisht çfarë? Nga e që unë kam parë po kuptuar që njerëzit reklamojnë gjërat më të sukseshme po më të arrira në jetë. Dhe dikush ndoshta bëhet pak xheloz apo ndihet keq me jetën e vetë, po pse nuk i kam këto arritje, pse nuk jam këtu. Dikush është ja shtetit edhe foton në Amerikë, po unë po ndërroj, po edhi për vit lotarinë. E fut veten në depresion dhe gënjen veten vit për vit që si t'ia bëj, pa ande mund të bien edhe fazë depresioni. Më kupton? Kjo është i arritur sepse ka është në Amerikë, po ndoshta ai nuk e di jetën nga mbrapa se çfarë vojtësh ka ai për të arritur atje apo çfarë punë bën. Edhe çfarë jete sociale ka atje? Po, e çmend rinin Instagrami dhe më e bukura e di kush është, sepse TikToku, Instagrami po ndikojnë në mënyrën se si të rinj po jetojnë. Pse ta kesh ti, mos ta ke mua, mundohem t'ja të arrij deri aty sa të gënjej të vjedhë diçka për ta patur, për ta mbizotëruar diçka që nuk është e tija. Si je në lidhje në raport me këto rrjete sociale? Si, mua normalisht më pëlqen rrjetet sociale, bëjnë botën e bën më ngjyra më të bukur. Aq më shumë që aty mund ndjekësh ato gjëra për cilat ti ke interes, se njeriu e zgjedh se çfarë ndjek, duhet të jemi shumë selektiv në këtë pjesën, ndërsa për pjesën e të famshmëve është vënë re që në momente që ata janë tentojnë që të kapin famën, gënjejnë pak më shumë për shkak se duhet zgjojnë interesin në elemente të ndryshme. Ndërsa të famshmit e sotëm kanë filluar një originalitet dhe një realitet. Ata që vërtet e kanë arritur atë stadin që kanë dashur me famë, me para, me sukses. Për shembull, nëse Kylie deri dje thoshte që unë s'kam bërë asnjë ndërhyrje plastike, tani kur flet për edukimin e vajzës së saj, thotë që unë nuk ja rekomandoj bijës time atë që unë kam bërë në 19 vjeç. Domethënë, sinqeriteti ka dalur më pak, ka filluar të dalë. Po ashtu Selena Gomez, po ashtu personazhe të tjera. Shumë personazhe të tjera. Edhe shqiptar. Jemi si para mod në këtë, se shumë shpejt do bëhet mod dhe sinqeriteti. Dhe në shpangin do të më, me kohën që ka ardhur, gjërat janë më të qarta. S'kan pse, kanë arritur çfarë kanë dashur. Kanë mjaftueshëm shembull, i shohin edhe në jetën e përditshme dhe nuk manipulohen dot lehtë. Pjesa që ti shikon të gjithë dhe evidenton që ka dhe njerëz të tillë, pra në një moment që ti mund ta motivosh veten nga ajo pjesë. Si? Shikon dhe njerëz që hedhin budalliqe nga më të ndryshmet, dhe ti je shumë në rregull me tentatën, të motivosh të shikosh se unë ndoshta nuk po më hecin 2-3 gjëra, po shikosh se ka dhe njerëz që nuk po dinë çfarë po bëjnë, po reklamojnë gjëra nga më të shumtuta, gjëra që nuk bëjnë sens, çfarë vlerë morali për aqesin, çfarë tregojnë. Dhe po këtu mund të motivosh, këtë gjë e përdor ke vetja ime ku shikoj lloj-lloj gjërash, i fusi me një të letë e marisë, e shumë i me dëntate, vazhdo hec për para, se pas ka shumë o keqë, ku që mos u qaj kod, vazhdo të arish majat. Tu të kjo mëndja e letë, arbor, e që diqme, njerëzit sot të gënjejmë sy më sy, nëse do të flasim për personaje publik, për shëmbull, vjen një personaj publik në këtar, aktore, që fardoj qoft, e cila kur njët në vetë nuk ka pasur një gjoks abundent. Dhe të nesëmën, ti e shikon që kjo gjoks është shtuar, dhe i thua, ok, bërë një ndërhyrje në gjoks, jo, asgjë, unë kështu kam qenë gjithmonë. Do me thënë, kjo, dhe ti vetë, si individ, të vjen turp, të thuash, e, po më gënjen. Dhe ti bën, sikur, po flasim pa doreza, sikur e kënë grën këtë gënjeshtër. Po. Çfarë është kjo, që ne, do me thënë, e dim që tjetëri po na gënjen, dhe ndërkohë nuk ja themi, dhe pse nuk ja themi, pse të rishemi? Pikë së pari për personin, mendoj se krijojnë një identitet në mendjen e tyre, të brendshëm dhe të jashtëm, dhe i qëndrojnë, pavarësisht se takon ty, prindin, mësuesen e fillores, ai person do të qëndrojë ashtu. Çfarë do operacioni të ketë bërë, do thotë unë tani jam ky. Edhe të gënjejnë e ka marrë parasysh, që kur të bëj këtë gjë, unë do gënjej. Sepse do jem ky person. Edhe bën çdo gjë që tjetër. Po si e besojnë në veten e tyre, çfarë është? Është një problem që janë njerëz që kanë këtë problemin e madh. Si quhen këta njerëz? Të cilët gënjejnë, e din që po gënjejnë, e din që ne po i kuptojmë gënjeshtrat e tyre dhe prapë vazhdojmë me tezën e tyre.
E thash pak më parë gënjeshtra më e keqe. Kjo është gënjeshtra patologjike, por në sensin që për gjërat e saj personale, le të gënjej veten, se në fund jam mos më intereson dhe ka reale. Ato shënojnë, nëse po janë. Kjo është problemi që ndron tek tjetri. Tek tjetri i cili nuk e thot, po bën sikur vërtet jo, është kjo është edukat në këtë rast. Sepse e le të qëndrojnë iluzionin e tij fundja, sepse nëse nuk po e kërkon diçka nga ty, atëherë ti mos ja jep. Jepi atë gënjeshtër që do. Nëse dikush vjen tek unë dhe thot, unë tani dua të rrezoj të gjitha muret që i kam vendosur vetes, atëherë okay, do t'i bëjmë me një si quhet gong. Por në këtë rast është e kot që ti të dalësh në rrugë dhe të thuash ti je falso, ti je kështu, ti gënjeve, sepse është e kot, nuk vlen. Gënjeshtra ka vendin e saj, e vërteta vendin e saj. Tani, ne të gjithë jemi të rritur, të vaksinuar dhe si ne në Shqipëri, po ashtu në Europë dhe në botë, është një pyetje për gjithë, politikanët pse gënjejnë? Për interesat e tyre personale. Edhe gënjeshtra tona për interesa bën, ë? Kemi gënjeshtra për interesa të mira, për interesa të këqija. Çdo njeri gënjen për një farë interesi, duhet të ketë probleme dikush që gënjen pa interes. Kanë dallë që i besojnë, jepet mundësia për të mbajtur vendin e punës. Për të mbajtur vendin e punës. Pse? Politikanët kanë armë shumë të fortë oratorinë. Edhe po të thueshin gjithë gjërat e këqija realitetet ashtu asnjë s'do shkonte nga pas. Duke premtuar standarde të reja, ndryshim, përmirësim, atëherë njerëzit besojnë dhe t'japin edhe votën. Është profesionale. Cilët janë fjalët e urta për gënjeshtrën që ti i përdor në jetën tënde? Mos më thuaj atë legjendare fare, ë? Kush është legjendare? Ja do ta pyesim. Jo, unë kam një parim tim që ti gënjesh sa të duash, e vërteta do dalë një ditë, herët apo vona do zbulohet. Ideja është mos të lini në qoftë se kem gënjur për diçka që nuk më ndikon mua drejt për drejt, do ketë pasojë të rënda, sepse nëse ka lidhje drejt për drejt me mua, normalisht unë po e bëj sikur po e besoj, po e marr të mirë që ëndër ta vërtetojmë. Nëse vërtetohet gjithë kjo që ti ke thënë, kjo gënjeshtër kaq e bukur, thashë ti ma bën fushë me lule dhe i quajmë ne, atëherë jam pro. Po nëse ajo ti më vazhdon të gënjen dhe i bie të ndë gënjeshtra dhe unë e zbuloj dhe ti prapë justifikohesh e tjetra, do zbulohet dhe normalisht ka pasojë në çdo lë gënjeshtër. Unë të pak një para prikë këtyre gjërave, se gënjej dhe vetë. Thënje për gënjeshtrën? Ti nga që se përdor fare gënjeshtrën, nuk di thënë. Jo, ti është... Po di unë, qa është një... Ajo shpreja popullore, dhe të mbi dhe mua... Ja, dy popullore doja dhe unë. Nuk më ke kapur kejsh këto. Nuk të shritur asë njerë unë, da? Ajo e pinonku. Edhe me këmë të shkurtra. Këto të dyja, po nuk po më... Ka këmë të shkurtra, e përmëndëm këtë në fillim. A brumoset karakteri që në fëmiri me gënjeshtrën? Edhe drejtsin, apo kultivohet gjatë jetës kjo gjë? Po, është shumë e rëndësishme, janë standarde që krijohen në fëmijëri, në familje, në shkollim, në shoqëri, gjithashtu. Për shembull, një fëmijë që nuk e ka mësuar gënjeshtrën dhe nuk i pranohet gënjeshtra në familje, në anën tjetër të medaljes ka një komunikim shumë të qetë, shumë të gjerë, ku i pranohen edhe gabimet që ka bërë, duke i dhënë edhe një këshill të butë më pas. Dhe në momentin që ky fëmijë shkon në shkollë dhe një mësuesi që i thua sinqerisht nuk i kanë bërë detyrat dhe ulëret e vërtet, i thua që ka marruar fletoren, në rregull. Domethënë krijohen konflikte në faza të ndryshme të jetës. Pastaj, kur është i rritur, ka shumë njerëz që vuajnë pse të tjerët gënjejnë. Prandaj themi që është trembërim. Për shembull, vinë në terapi dhe rrëfehen edhe tregojnë që sa vuajnë sepse kanë gënjur ata. Po kanë gënjur ata, nuk e gënjur ti. Mirë po këto vuajnë dhe vuajnë shumë. Dhe njerëzit e sinqertë vuajnë jashtë masë shumë. Pra janë prodhojnë konflikt. Gënjeshtrat prodhojnë konflikt. Qartë. Do të jemi prapë te gënjeshtra dhe unë do doja të dija pse gjithë këta njerëz duan ta maskojnë këtë realitet? Në fakt i maskon realiteti njerëzit. Edhe njerëzit po mundohen të përshtaten. Unë kështu e shikoj. Se kjo jetë, po e quaj, është një iluzion i madh i programuar. Kush e ka programuar, nuk e dim, nuk e themi dot, nuk e gjejmë dot, edhe po ta kërkojmë. Por që njerëzit po mundohen të hynë tani në këtë lojë, nëse do ishte lojë siç janë këto San Andreas, GTA, atëherë këtu misioni është të hysh, të gënjesh sa më shumë, të mashtrosh, manipulosh njerëzit të tjerët në mënyrë të përdorësh sigur shau, në mënyrë që të arrish atje ku do, sepse ti duhet gjesh vendin tënd.
Ajo që bëj unë nga ana tjetër, sepse edhe unë kam vuajtur shumë, edhe nga sinceriteti i tepërt ose drejtësia, kam kuptuar që unë mund të krijoj realitetin tim vetë. Do me thënë, u lodha duke kërkuar vendin tim, me punë të ndryshme, me në shtetet të ndryshme, në emigrim. Shumë gjera do me thënë e kërkova vetën dhe nuk e gjeta derisa u ktheva një tek vetja, thash, prit, unë mund të aq atë fluskën time, realitetin tim unë mund të ndërtoj. Kjo është do me thënë. Ndërko, si pas studimeve të kryera, thuhet se gënjeshtra dëmton në shëndetin fizik dhe mendor të ati që gënjen. Sepse nga frika e vazhdueshme se mos i zbulohet gënjeshtra, a i është në gjëndje të vazhdueshme stresi. I thëm koka, ka gjëndje angthi, ka paqumësi dhe kjo kthehet në lodhje mendore deri në neuroz. Është e vërtet kjo? Shumë e vërtet, sepse për të mbrojtu një gënjeshtër të dhënë, do të tyrosh të bësh dhe shumë gënjeshtra të tjera, dhe ndoshta të kalosh dhe në nivelin e mashtrimit, pikërisht për të mbrojtur veten, pastaj thellohet situata, dhe normalisht rritet tensioni, shtohet ankthi, paqumësia, tharjet e fytit, këto gjestet që bën me duar, me këmbë, me sy, me të gjitha, sepse realisht është shumtuar, do më thënë është edhe prishi imazhi, në momentin që shpallesh gënjeshtar, është prishur imazhi publikisht, pra gënjeshtra është futur te për te shoqërinë tonë, por kështu e pa deklaruar, se në momentin që sikush përfytyrohet njeriu që gënjen. Pastaj po të mor vesh, të mori dhe lumi bashkë me gënjeshtrën, thohet shqip fare. Ke besuar ndonjëherë ato gënjeshtra që ke thënë, ke besuar te vet? Gjithmonë i besoj sa shumë nuk ecin pastaj, dozdotësi edhe gënjeshtër. Besoj të varfra, të besojnë. Për shembull, çfarë ke besuar vet në gënjeshtër që e ke thënë? Çfarë ke thënë dhe e ke besuar? Apo ke thënë do ta realizoj në të ardhmen? Gënjeshtra që un kam përdorur mund të kenë qenë për motive dobta thjesht gjëra siç e tham, gënjeshtra të bardha. Ato të bardha, çfarë ke besuar? Po këtë shembuj konkret që na kërkon. Nuk më ta them unë gënjeshtrën në radhë. Po, ora, mos e gatshëm. I gatshëm. Unë vetë kam qenë në emision, unë kam fol kur çu jam qenë në emision edhe më ka ngelur si kështu mister puna e moshës time. Unë kur jam futur në emision që kam pasur më parë, kam gënjur për moshë. Dhe kjo është një strategji e imja, po e preku në realitet. Pse? Që bëra për vete një vajzë dikur, ishte një fakt kryesor që e kishte shumë problem pjesën e moshës. Lidhshëm me kompleksin që kishte ajo me këtë pjesë. Ama unë bëra këtë, mora informacionin edhe gënjeva. U rrita në moshë. Sa u rrita në moshë? Me atë u rrita 1 vjet, pavarësisht se në emision thash tjetër moshë. Me atë ishte mosha X vite, unë bëra 1 vit më i madh. Se nuk e thua tani, zot gënjesh prap, si është puna? Se, qënë okej, ka qenë 24, unë tash 25. Apo i ka thënë diku tjetër? Për moshë. Tash ka thënë diku tjetër 27 tani. Unë isha 23. Ajo është 24, në thash jam 25. Dhe ky vetëm ky fakt, duke njoftur tipin e gjitha këto, e hoqi atë kompleksin me veten e vetë që kishte pjesën e moshës. Dhe u mashtrua, pasi u bë, më thënë e imja, kaluam bukur e gjithë, thash po tregojm pak i drejt. Dhe këtu jo pendova se mund ta marrim, kështu që pse ja the, do thonë gjithë. Jo thashë thash arritëm atë lloj faze që më njofti në këtë lloj gjëje, isha i drejtë e tjetër, thash po tregojm komplet i drejtë edhe pse kam gënjur. U tregova dotë që vetëm ky lloj fakti ndikoj për prishjen e marrëdhënies tonë. Ka qenë e duhur. Ose pse mendonte atë konceptin, jo po nuk e shikoj dot një partner më të vogël, se çfarë ndryshimin do kishte në teorinë e asaj nuk e kuptova kur, po që në një anë doli edhe për më mirë se si ishte tipi im. Mirë, tani mos e rregullo këtë gjë të doli më mirë, të doli më keq. Tani çlidhe ka mosha se moshën e bën njerëzit për mendimin. Nuk e bën njeriu. Njerëzit e bëjnë moshën për mua. Vërtet mund të besosh se s'dua të them raste, po unë s'kam gënjur për moshën, s'më është dashur për femra, s'më është dashur operacionet plastike, kam thënë të gjitha, nuk se ke bërë operacion plastik, ke bërë undën, po, operacion plastik. Po. Po çfarë ka për mos të thënë? Po mund ta duket. Pra, pse më kërkon? Po ndryshon me tipin tonë. Nuk se ke kompleks. Si mund të na mashtroje ne për shembull ti për undën që jo? Un kam për undën. Po ja, ma kishte nxjerr ti një foto. Kto s'ka gjë ndot. Un po doja ta mbaja këtë fakt, të fshet që nuk e kam për undën, nuk do ta gjenin dot njerëzit. Nuk do të dalloj. Të fakt, jo. Më kupton, por zgjedh ta them, të tregoj siç të thash, në platformën time kam thënë dhe u kam qenë në depresion, i mërzitur, i lumtur, lart, poshtë, mes, ku të duash. A ka sot njerëz që janë të drejtë në parimet e tyre, edhe mos kanë gënjur kurrë në jetë? Apo është e pamundur? Ka njerëz me parime edhe të drejtë, por jo që mos kanë gënjur kurrë, sepse se gjen nuk e di. S'ka shanse mos të bëjë. Ai detyrohet të gënjesh nga rrethana. Shoqëria është ndërtuar. Po, shoqëria është ndërtuar në një formë të tillë.
që është paragjykuese. Se fundi a fundit mosha një njeriu, apo ora biologjike një njeriu është personale. Unë sot ndjehem kaq vjeç. Tani kush është dikush të më gjykoj mua se kam ditë lidhje në këtë datë apo në këtë datë. Do të thënë këta të imponojnë që të gënjesh, edhe ne pastaj kthehemi duke gjykuar veten. Po njeriu ka dhe orën e vet biologjike, si ndjehet? Është e vërtetë kjo. Është e vërtetë. Kjo është mungesë edukate dhe kulture nga njerëzit e tjerë, tani që futen edhe gjykojnë edhe këto gjeneralitete. Po shumë kam një vesh shumë të keq, them gjithmonë më 5 vite më tepër. Po shumë jo më pak thoj. Të gënjesh edhe për të zbuluar një të vërtetë. Për shembull, janë edhe këto lloje gënjeshtra. Atë që ke bërë ti për shembull, sa herë ke bërë ti? Pafund. Ke zbuluar shumë të vërteta. Po ti mbledhim te regjistrimi janë. Ke falur pasi të kanë gënjur? Po. Ora kam dashur po. Po më pas, ja ke përmendur se kemi një problem shumë të madh. Falim. Gjithë jetën. Pastaj ja ke përmendur, atëherë se ke falur. Në fakt thash pak jo që falin dhe nuk harrojnë. Falim dhe nuk harrojmë. Duhet harruar faktikisht nëse fal. Në çonse fal po harroje sepse s'ka kuptim të kundërt. Ke falur dhe ja ke përmendur apo e ke harruar? Unë kam pak vështirë të harroj gjëra që më lëndojnë. Tani shumë gjëra janë për të falur realisht, por ka dhe sa kushte aty, që për shkak që mos përsëriten. Të falësh gjëra që të lëndojnë shumë nuk shkon. Bëhesh i padrejt me veten. Kështu që varet tani nga rasti se unë do t'i thoja gjithkush që gënjeshtrat e tjerëve leti falin se puna e madhe veten gënjen. Fundja njerëzit duhet mësohen edhe që të mos gënjehen nga të tjerët. Por në momentin që më cënon, më lëndon, më prek në diçka timen, atëherë fal, fundit është falja, do më thonë, por që e kushtëzuar gjithmonë që me sy hapur për herë të tjera se po është ndodh prapë. Gjithemi gënjur të vegjël nga prindrit për të hangër një lloj gjelle që ne nuk e kishim për preferencë, për shembull bamjet oni urrej. Po thoshin se do ti hash jam më të mirë. Sigurisht që vazhdoi ti urrej, sidomos dhe spinaqi më përpara, po më çon bënë më gënjinin duke më vënë brasa diferon që po tash spinaq bëshe më i fortë, se normalisht i kalama, nuk e kuptoshim dhe mendoshim dua ta e spinaj, se do ikë dhe një kluaj futbol me shokët, të bëmi forë si brasha diferë, të kemë sukses. Kur u rritëm e kuptuam... Tu ne të gjithë që jemi në panel, këtë që... e pranojmë që spinaj dhe presh kemi ngrënë me zorë, ku kemi qënë të vejgjën. Kështu që tani, kjo gënjeshtër, quhet gënjeshtër e bardhë, sepse dihet botërisht, le që fëmijët njerë duhet konsumojnë pa tjetër perime, fruta, gjithçka, po janë këto gënjeshtrat e bardha që na bëjnë të jemi këto që jemi sot. Po se si janë një ditë dhjatë nesër, mos e ushtroni kaq shumë kështu, hajni me zor, kështu të lejë çik më shumë liri. Cilat janë tiparet e një njeriu të drejtë? Tiparet. Një njeri i drejtë dallohet sepse nuk lodhet për të thënë atë që ka për të thënë, nuk punon shumë që të mbush mendjen. Thjesht thot atë që ka për të thënë dhe bën atë që ka për të bërë. Do më thënë, dalohet nga originaliteti. Kjo besoj është, nga qetësia, nga originaliteti. Ndërsa gënjeshtarët janë pak më, po them, aktiv, sepse janë të përfshirë në rol. Edhe duhet të luajnë atë rolin e tyre sa më mirë tjetë e mund. Si i mendon t'i paret? Unë e mendoj që i drejti është ai që gjykon drejt në çdo situatë, thotë vërtetën, ka empati për të tjerët, nuk lëndon, e mendon veten në pozicionin e tjetrit, e llogarit atë që shkakton efekt zinxhir tek të tjerët. Por gjykimi është ai që është më shumë problem. Për shembull, neve në psikoterapi jemi të detyruar vazhdimisht që të bëjmë përballje të klientëve dhe natyrisht që do ndërtohen situata nga më të ndryshmet. Për shembull, është ashtu siç njihet efekti placebo, që është një ilaç që s'ka asnjë lloj efekti dhe tek klientët ka efekt të jashtëzakonshëm. Për shembull, kishim rastin e një vajze që kishte shumë frikë të bënte një fluturim dhe ishte gati ta anullonte. Edhe neve u detyruam që t'i japnim këtë ilaçin placebo dhe çfarë ilaçi është, që nuk kam frikë. Nuk ka asnjë efekt, mund të jetë një vitaminë e thjeshtë para. Hapje sheqeri për shembull dhe t'i jep për paracetamol, po them. Edhe ka të njëjtin efekt në mendjen tënde. Se dia unë për shembull që kam shumë frikë të fluturoj. Për shembull vitaminë C thjesht, edhe në momentin që arriti në aeroportin e Londrës, na çonte mesazhe pafund që duke na falendëruar që ky ilaç e bën mrekullin. Domethënë që kishte fluturuar aq rahat. Në psikologji përdoret. Është profesionale. Qartë. Mo të ketë pasoja për të më kishe më mbrama, jo, më të mësot më të dhe ilaqe dhe përdo për dhe efekt. Pasi baroj u thimin... Ju tha. Ju tha, po.
Ju thash, është vëlluar në zemër. Jashtë masë shumë falenderuese. Ne jetojmë në një kohë ku pavarësisht moshës edhe statusit, pothuajse të gjithë njerëzit gënjejnë, si fëmijët, prindrit, prindrit fëmijët, partnerët, bashkëshortët, po ashtu vëllezrit, miq, shokët, njëri tjetrin dhe shumë e shumë të tjera. Gënjeshtra përdoret nga të gjithë shtresat dhe të statusit shoqëror, që nga pushtetari më i lartë deri te qytetari më i thjeshtë. Po ashtu, në çdo fushë të shoqërisë kemi gënjeshtra politike, ekonomike, historike, madje edhe religjioze. Dhe e gjithë kjo kakofoni të jepi den se gënjeshtra është mëse e natyrshme. Dhe pa gënjeshtër, nuk mund të ecim përpara si shoqëri njerëzore. Dhe diku në cep, qëndroni drejti. Ai është aty gjithnjë gati për të të ndihmuar. Qëndron në një hije për të dalë atëherë kur do t'i vi moda, që me sa duket, është e vështirë që të themi se këtë vit është viti i drejtësisë. I miri zhytet, thoshte gjyshja ime, por nuk mbytet. Faleminderit që ishit me mua në një gotë roze, ju e dini gjithmonë, ju kam zemër. Një gotë roze. Të pim një gotë roze. Në një gotë roze. Në një gotë roze. Dy gotë roze. Një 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 gotë roze. Në një gotë roze. Një gotë roze. Me një gotë roze. Në një gotë roze me Roza Merati.